U paraqet para Komisionit Parlamentar për Integrime Evropiane, ku prezentoi raportin e Komisionit Evropian për Kosovën për vitin 2022. Besnik Bislimi, zëvendës kryeminister, konstatoi se ky raport konfirmon stabilitetin politik të vendit. Ai mes tjera shfoli edhe për dialogun Kosovë-Serbi, për të cilin tha se ka hyrë në një fazë tjetër. Shumë shpejt duhet pastaj që të ftohet takimi i krerëve të shtetit, me që kjo është edhe zotimi i Brukselit, në mënyrë që deri në mars të përfundohet. Megjithatë, ky raportim u përcoll me polemika mes deputetëve opozitar dhe Bislimit. Të ndërvitë është investuar që të kthehet, që të ketë sundim të ligjit, gjykata, prokurori, në pjesën veriore të... Nuk e kuptoj zelin, pse duhemi ne mu konfrontu vazhdimisht. A ndjeni fajtor, zoti Bislimi, që dështimet cilat që i keni pas, kanë bërë që për herë të parë ky proces të ndërlidhet me procesin e liberalizimit vizave? Lëndimi për shtyre ka qenë me qëllim të mirë për Kosovën, një për qëllim kurzimit. Pas këti debati, deputetja e PDK-s lëshoi mbledhjen, por ajo mori kritika nga deputeti i vetë vendosjes. Më vjen keq që kolegja nga opozita veç doli, mirë po unë konsideroj që kur mblidhemi në një mbledhje për të diskutuar raportin për vendin, fokusin ta kemi tek raporti për vendin, e jo tek nevoja për na treguar si ka bërë opozitë vetë vendosjen e kaluar. Partia juaj që e qeveris vendin, në rrethona të caktuara shumë specifike, jo që ka qenë kundër agjendës evropiane, po në rrethona të caktuara ka qenë edhe kundër krimit i shtetit. Mi më lut juve me mishkru fjalime, se nuk jam opozitë. O flas vetëm nga pozita e opozitës. Ju gjenë një fjali nga fjali, tash, a përshet që ju e keni arrogancë? Ka i sot dhe kjo stabilitet Kosovës, ku përveç mungesës korumit në shumicin e seansave plenare, vonesë në miratimin e ligjeve, e mungesë të reforma në sektor të kështë të jetës në Kosovë. Mendoni që krimi dhe korupcioni do të luftohet, për derisa keni marrë një vendim arbitrar, që do t'ja zvogloni pagat, gjyqtarëve dhe prokurorëve. Po ashtu arbitrarë është edhe vendimi para prak i qeverisë, me cilën janë rritë pagat e gjyqtarit dhe prokurorit. Andaj ne vetëm e kemi zhbën një gabim që pas ka ndodhur për para. Tutje, Bislimi theksoi se në mes të muajit dhjetor, Kosova do të aplikoj për statusin e vendit kandidat për në BE.